La ilahe illallah Muhammed Resulullah, s'kemi tjetër të mire i vandoresh ja Resulullah. Ti e shembulli gjithë mirësive, ti e majnershmi në bive, si ermazi në vargtin xhive, në rruzu dheu dhe në manë qdo qas thirë dhe zanë, ty Resulullah të thonë. Ty të ka borë që gjithë bota, se i ke mund besat e kota, me argumente e faktet plota. Ti na ke këndu Kuranin, ti na ke mësu imanin, ti na ke diftu tërmanin. Edhe pse na shprish morali, lutju Zotit fort na fali, e ndëshkimin bine të ndali. Lutju pra fort Perëndis si profeti mirësis, për lumnin e gjithë Shqipnis, ndoresh ja Resulullah.